Përshëndetje shikues të ndëruarje në medicionin e lajmeve në radio-televizionin e Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se kërcënimet kundër sigurisë Kosovës janë në rritje, por është në rritje edhe demokracia e saj. Në një opinion të botuar në The New York Times, në të cilin ka përshkruar rolin e NATO-s dhe arritjet e saj në Kosovë, Kurti ka shkruar për kërcënime duke thënë se një front i ri në Ballkan do t'i shërbente Rusisë, po aqsa Serbisë. Kurti ka përshkruar sulmin terrorist në Banjsk duke thënë se trupa para ushtarake sërbe të armatosura rënd erdhen nga Serbia. Tutje kryeministri Kurti ka shkruar se Kosova njihet si vendi më demokratik në Ballkanin Perëndimor dhe për këtë kontribut të madh ka dhënë NATO-ja. Kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar Keir Starmer në fjalimin e parë të tij pas fitores rrezutuar për nisjen e një periudhe të ri më këmbjes kombëtare. Sa i përket politikës së jashtme, veçanërisht luftës Rusi-Ukrainë, Starmer pritet që të vazhdojë mbështetjen e Mbretërisë së Bashkuar për Ukrainën. Ai ka hedhur poshtë mundësinë e ribashkimit të Mbretërisë së Bashkuar me Bashkimin Evropian apo cilindo institucion tjetër të saj, ndërsa ka thënë se dëshiron të përmirësojë marrëdhëniet me Evropën. Presidenti Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë uruar kryeministrin e ri të Mbretërisë së Bashkuar Keir Starmer për fitoren historike. Osmani ka thënë se Mbretëria e Bashkuar ka një vend të veçantë në zemrat e të gjithë kosovarëve, duke u shprehur se së bashku do të punojnë ngushtë për ta forcuar aleancën e gjatë mes dy vendeve. Edhe kryeministri Kurti ka uruar Starmer gjitha të mirat në udhëheqjen e vendit, duke shkruar në platformën X se mezi pret bashkëpunimin. Me përplasje u shoqërua mbledhja e Komisionit Hetimor Parlamentar lidhur me nivelin e menaxhimit të marrëdhënies së punëve të anëtarëve të shërbimit të jashtëm dhe zyrtarëve të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Raportimi i sekretarit të Punëve të Jashtme të Diasporës, Behar Isma, ka përplasur anëtarët e Komisionit Hetimor. Ish-sekretari i MPJD-s, Behar Isma, ka thënë se ka pasur emërime të jashtëgjeshme në këtë ministri. Me përplasje mes deputetëve të pozitës e opozitës u përcoll edhe mbledhja e Komisionit për Ekonomi, ku shqyrtua raporti vjetor për vitin 2023 i ndërmarrjes publike të operatorit të sistemit të transmisionit dhe tregut. Mbledhja filloi me raportimin e kryetarit të bordit të Kostit, Jeton Mehmeti, i cili ishte i thirrur për ta prezantuar raportin vjetor. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës mban sot kuvendin zgjedhor në të cilin pritet zgjedhja e kryetarit apo kryetarës së re dhe anëtarëve të tjerë për një mandat trevjeçar. Qëllimi kryesor i AGK-s është të mbrojë drejtat dhe liritë të gazetarëve, kameramanëve dhe fotoreporterëve, të promovojë gazetarinë e lirë, humbtuese, të pavarur dhe profesionale. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.